tirën e intervistës do të flasim për energjetikën, për atë vendoren, por gjithashtu edhe si ajo ndikohet nga lufta e frikshme dhe të mëshme që është duke ndodhur në Ukrainë. Kam të ftuar zotin Azmer Dulevic, inxhinier. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Lufta në Ukrainë, siç duket, ka ndikuar jo vetëm Shqipërinë, por ka ndikuar të gjithë botën. Edhe Evropa vetë ngjan se do të marrë masa për diversifikimin e portofoleve të saj energjetike. Por do doja të ndaleshim spari tek vendi ynë. Si e sheh situatën energjetike? Çfarë po ndodh në këtë moment dhe si mund ta parashikojmë dimrin? Po e nis fare thjesht për teleshikuesit që po na dëgjojnë. Në bazë të parashikimeve, situata nuk do të jetë lehtë. Pra ne jemi në fillim të muajit qershor dhe kuptohet që nevoja për energji elektrike është shumë e madhe, sepse jemi dhe në prag të sezonit turistik. Dhe nëse ju kujtohet, para disa kohësh, Ministria Energjetikës porositi dhe dy centrale lundruse për të prodhuar energji elektrike, që do ishin funksion të sezonit veror, pra të rritjes kërkesës për energji elektrike. Por, deri më sot, këto centrale nuk kanë ardhur në vendin tonë, jo më të implementohen dhe të vihen në punë. Dhe normalisht, mosardhja e tyre, normalisht që e rrit dhe shton më tej kërkesën për energji elektrike, pra për nevojat vetjake të konsumatorve dhe bizneseve në vendin tonë. Pse i përket çmimit të naftës, faktikisht, sepse dhe nafta ka ato problematikat e saj? Ndryshon nga dita në ditë, kemi bord mbi bord, transparencë mbi transparencë, etj. Si e shihni, çfarë është duke ndodhur? Unë një gjë nuk arri ta kuptoj, sepse bordi mblidhet vetëm kur vendosen çmimet e larta. Pra kur nafta, hidrokarburët më saktë, bie çmimi i tyre në bursë, bordi nuk mblidhet për t'i ulur. Pra kjo situatë duhet të gjetur një zgjidhje tjetër për të dalë nga kjo situatë, sepse ne jemi një vendet e pakta në Europë ku çmimi i naftës është shumë i lartë. Pra krahasuar me të njëjtat vendet të rajonit që kanë paga shumë të njëjtat politika fiskale pra në vendin tonë. Dhe drejt për drejt, rritja e çmimit të naftës nuk ndikon vetëm tek drejtuesit e automjeteve, ndikon në gjithë ekonominë e vendit tonë. Sepse shkon zinxhir. Pra me rritjen e çmimit të naftës do rriten inputet bujqësore. Pra do rritet kostoja e tyre, e prodhimit të tyre, pra do rritet çmimi. Në fund, ata që do ta paguajnë ose do ta ndjejnë, do jenë konsumatorë, do jemi ne familjare, do jenë teleshikuesit që na dëgjojnë. E kuptoj. Le të rikthehemi edhe një herë energjisë elektrike të konsumatorët familjar. Ka pasur një debat fort faktikisht sa i përket fashave. Çfarë ka ndodhur? Është shtytur deri në fund të këtij muaji, jo se është anulluar, për arsye të shumta dhe një arsye ka qenë edhe reagimi qytetar, por jo vetëm edhe i medias, ka pasur punën e vetë, peshën e vetë, le të themi që u zhvendos kjo shtyrje e fashës. Dhe le të themi thonë za një lajm i mirë është që fasha nga 700 kilovatorë është në diskutim që dohet 800 ose 900 kilovatorë në muaj. Pra do rritet ose do zgjerohet rengji i fashës së konsumit energjisë elektrike për abonentët familjarë. Ka shumë qytetarë për shembull që thonë se duan të vejnë panele diellore për shembull për banesat e tyre apo duan ndërtojnë biznese me panele diellore. Sa e mundur është kjo? Si çfarë parashikon legjislacioni? Po e nis fillimisht pak nga pjesa teknike. Nga ana teknike është lehtësisht e mundshme dhe e aplikueshme në vendin tonë pasi plotësohen të gjitha kushtet teknike maksimale për prodhimin e energjisë elektrike, se ne jemi një vend në mesdhe, që ka shumë ditë me diell dhe temperaturat janë optimale për të maksimizuar prodhimin nga këto impiante fotovoltaike. Por problemi qëndron që në vendin tonë, panelet që janë sot në gjendje aktive pune, pra që japin energji në sistemin elektroenergjetik shqiptar, mbulojnë vetëm 0.5% të energjisë përgjithshme që prodhohet në vendin tonë. Pra janë shumë pak, pra është një energji e papërfillshme. Për arsyen, po e nis tani te pyetja juaj, të pengesave ligjore. Pra nuk ka politika të mirëfillt, të mbështetëse për këto impiante fotovoltaike. Pra mungojnë investimet, pra mbështetje financiare, ka zvarritje pra në marrjen e licencave dhe më pas, pastaj është pjesa e hedhjes në rrjet dhe e vendosjes së një ligji që do ishte shumë optimal të blerjes energjisë nga shteti te këta vetë prodhues të energjisë elektrike nga këto impiante. Sot
familjarët ose bizneset që prodhojnë ose kanë tepritë prodhimin e energjisë elektrike, thjesht nga ana e qeverisë i bëhet një disbalancim, pra sa konsumon, sa prodhon dhe bëhet një total në fund të muajit. Por kjo nuk është një zgjidhje e pranueshme dhe e kënaqshme, sidomos për pjesën e bizneseve. Serbët duket se zgjidhen problemin e tyre, morën gaz nga Rusia me çmime preferenciale, preferuan ta zgjidhin as i soi problemin. Këtu në Shqipëri dhe Evropa faktikisht ka për shembull mullinje ere që prodhon energji elektrike, prodhon nga deti, le të themi nga dallgët e detit, etj. Etj. Këtu në Shqipëri si do ta diversifikojnë portofolin? Ka ndonjë ide? Patjetër, ne jemi një ndër vendet e vetme në Europë, por edhe në botë që prodhojmë gati 100% të gjithë energjinë elektrike bio, pra nga hidrocentralet. Por, e thash edhe më herët, vendodhja ne na favorizon, pra ne jemi në mesdhe. Pra, është mundur implementimi i parqeve eolike, pra mullinjve të erës, si që njohin njerëzit në përgjithsi, impianteve ose parqeve fotovoltaik, që do ishte një mundësi shumë e mirë. Personalisht, unë jam kundër termocentraleve, por në kohë krize do ishte një zgjidhje që do të lehtësonin sistemin elektroenergjetik. Mund të thoni ose teleshikusit pse është kundër. Jam kundër për arsye sepse ne kemi tecin e Vlorës, i cili ka mbi 13 vite që është ndërtuar dhe nuk është vënë kurrë në punë. Po për çfarë ndërtuar? Është ndërtuar për të prodhuar energji elektrike. Ka marrë 130 milion euro deri më sot që flasim. Dhe nuk është vënë punë. Arsyeja një defekt teknik. Dhe nuk parashikohet dhe nuk ka një plan konkret kur do jetë funksional, sepse ai është i nevojshëm në moment e krize. Pra ne jemi në krizë dhe e kemi thënë dhe herë të tjera që kjo krizë nuk do dihet sa do vazhdoj, sa do zgjasi. Dhe do ishte zgjidhje imediate dhe do kishte impact direkt në sistemin elektroenergjetik nëse do vihej sa më shpejt në punë. Po sa i përket për shembull flitet për Skavicën që do zgjidhë problemin. A është një zgjidhje dhe ku mund ndodh? Pjesa e Skavicës normalisht do ta lehtësonte sistemin elektroenergjetik pavarësisht probleme mjedisore, nuk po merre me këtë pjesë, po merre vetëm me pjesën teknike elektroenergjetike. Do ishte një zgjidhje shumë e mirë për sistemin elektroenergjetik sepse fuqia e instaluar ose më saktë do të jepë një frymarrje sistemit elektroenergjetik sepse ne varemi sot direkt nga blerja e çmimit ose nga blerja e energjisë në treg të lirë, sepse ne nuk kemi dhe bursë në vendin tonë. Pra ne varemi nga bursa hungareze. Ndërkohë që Malizi, Serbia e blen megavatorin me 160 euro, ne e marrim me 230 euro një megavator. Pra është disa herë më shtrenjtë për arsyen, sepse ne nuk kemi bursën Alpex, bursën shqiptare të energjisë funksionale, dhe si pas FMNS pritet që tjetë funksionale vetëm nga fillimi i muajt nëntorë. Pra, e thashë, çfarë do të rregullonte kjo bursë? Kjo do të rregullonte pjesën e balancës së çmimeve. Pra ne e shesim çmimi i energjisë së shitur nga vendi jonë ose nga teprica e prodhuar, e shesim shumë lirë kur vjen puna për ta blerë, kur ne kemi nevojë për energji elektrike si në këto muaj që po vijnë, ne e blejmë shumë shtrenjtë. Pra dhe kjo nuk është normale për një vend. Pra ne shesim energji, marrim energji. Pra jemi i vetmi vend që kemi vite që funksionojmë pa një bursë funksionale. Pse nuk e bëjmë për shembull që atë që prodhojmë dhe që e kemi tepër ta ruajmë për vete, që ta ruajmë për muajin tjetër apo për vitin tjetër? Nuk është e mundur teknikisht për të realizuar. Nuk ndodh një gjë aty. Teknikisht do ishte optimale nëse do realizohesh, por nga ana teknike është e pamundur. Sa shpenzon një qytetar shqiptar në bazë të dhënave për energji elektrike për ujë të pishëm? Se e kemi parë për si thua, për të ngrënë dhe për të pirë kanë 50% shpenzimeve. Po energji elektrike sa shpenzojnë? Për pjesën e ujit pishëm, pra prodhimit të ujësjellës kanalizimeve, pra sistemeve të pompimit, sepse uji që vjen në shtëpinë e çdo qytetari nga konsumon energji elektrike sistemi pompimit që vjen me presion dhe arrin deri në 30%, 25-30%, por ka një problem tjetër, sepse debitorët më të mëdhenj sot janë ujësjellës kanalizime. Po pse? Sepse janë brenda shtetit dhe nuk i ndërpritet është, le të themi, shërbimi. Pra nëse një qytetar, nëse nuk pagon faturën e energjisë elektrike për disa kohë, do ta pagojë me kamat vonesë ose do të ndërpritet shërbimi. Për pjesën e ujësjellësave, ka vite që zonat e caktuara ose ujësjellës të caktuar nuk e pagojnë faturën e energjisë elektrike, çfarë e rëndon më tepër, le të themi, pjesën buxhetore të sistemit elektroenergjetik.
Po, a ka një zgjidhje faktikisht, duke si kur shkem nga një qeverin tjetër, po pas zgjidhje për këtë lloj problematikash? Zgjidhje shumë e thjesht, duhet të veproj ligji një lloj. Pra edhe pse janë ndërmarrje shtetërore, gjysmë shtetërore, ligji duhet të jetë po një lloj. Pra duhet detyroj ose të gjej forma që fatura e energjisë elektrike të paguhet në kohë. Po në krahasim me rajonin për shembull, si jemi me këto çmimet e energjisë, me këto shpenzimet për energjinë? Jemi paka shumë një lloj, por me një ndryshim, sepse marim rastin e Kosovës. Kosova e prodhon energjinë elektrike nga termocentrale. Pra, ka tjetër teknologji, ka nevoj për gaz dhe është ndikuar direkt nga rritja ose nga konflikti i Rusisë dhe Ukrainës. Sepse energjia elektrike prodhohet nga termocentrale. Dhe ne jemi paka shumë në të njëjtat nivele. Dhe prap, Kosova është para nesh. Pra, ka marrë hapa lehtësuese qysh një anar për pjesën e impianteve fotovoltaike dhe ne e dim që kushtet atmosferike në vendin tonë janë shumë herë më të mira se sa në Kosovë. Dhe ata janë një hap më përpara, pra kanë ndjekur politika lehtësuese dhe financuese për bizneset që duan të implementojnë në ambientet e tyre panele fotovoltaike për mos të rënduar sistemin elektroenergjetik. Po mirë, në Shqipëri nuk e bëjnë se nuk e din apo ka diçka tjetër? Mund të jenë të dyja. Të dyja bashkë? Të dyja bashkë. Do më thënë, nëse po e kuptoj drejt, pra ka dhe ca persona që nuk duan që të futen, ka dhe disa tjerë që nuk ja din rëndësin? Keni plotësisht të drejt. Letë ndalemi prap te Kosova. Kosova, si që the ti, ka termocentrale, që i ka teje të rëndësishme. Por në krahun tjetër, si tu është Kosova, ka dhe nevoj, kësa nevoja energjitike ka nga Shqipëria dhe sa i përmbushim ne ato nevoja energjitike? Jemi të lidhur me Kosova? Ne jemi të lidhur me rrjetin e interkonjuksionit. Por, me thënë të drejten, nevojat e energjis ose energji elektrike që ne prodhojmë, nuk të më mjafton për vete. Pra, po shpjegoj teknikisht dhe shumë thjesht. Energjia elektrike që prodhojt nga hidrocentralet në vendin tonë është, po them, 98% bio. Kjo 98% që ne prodhojmë sot nga hidrocentralet mbulon vetëm 70% të nevojës tonë për energji elektrike. Pra, ne duam vetë 30% energji elektrike ta blejmë nga jashtë. Pra, nuk është funksionale, le të themi, pjesa e shkëmbimit, qoftë me Kosovën ose me Malin e Zi, kur ne kemi për vete kërkesa që 30% nuk janë pak. Se përket kësaj çështje së energjisë, u folë së fundit dhe unë shkrua dhe kontratë, faktikisht amerikanët thanë që Skavica 1 që e trajtuan, por gjithashtu edhe gazi i lëngshëm në Vlorë do ta bëjnë Shqipërinë një vend rëndësishëm energjetik. A e shihni si një vend rëndësishëm energjetik Shqipërinë? Potencialet i ka, por më duket e pamundur. Ne jemi në vitin 2022 dhe në vendin tonë nuk ka 1 metër tubacion gazi të shtruar. Kemi një drejtori në Ministrinë Energjetikës që është përgjegjëse për pjesën e gazifikimit dhe ne në momentin që ne nuk kemi një linjë gazi, normalisht që është shumë e vështirë, le të themi, që të implementohet sistemi ose gazifikimi i vendit tonë me këto projekte ose këto nisma që janë marrë. Unë shpresoj që këto të realizohen dhe shpresoj që mos të jenë vetëm show televiziv ose deklarata politike, sepse Skavica është anulluar 2-3 herë, pra projekti i Skavicës, pra ka vite. Në këto kaq vite qeverisi është anulluar, është tenderuar për sëri dhe shpresoj që me ndërhyrjen edhe të Amerikanëve së fundmi të finalizohet. E njëjta gjëdhe për portin ose triportin e Vlorës. Pra, ku pjesë, e thashë edhe më herët, janë dhe këto centralet lundruse, pra që do mbulonin 15% të kësaj 30% që ne e blejmë nga jashtë. Por, jam pak skeptik, le themi, sepse kostoja është shumë e madhe, pra nuk e justifikon qëllimin. Po, ju thatë pak më herët, faktikisht një nuk është shtruar as edhe 1 metër linear për furnizimin me gaz. Çfarë ka ndodhur? Gjithë vendet kanë gaz, po ne pse nuk e shtrojmë? Sepse nuk ka qenë fokus i qeverisë në këtë pjesë. Dhe jo më kot e thash, ne jemi në vitin 2022. Pra jemi vetëmi vend që përdorim energjinë elektrike, keq përdorojmë për çdo gjë. Ju e cekët dhe thatë dhe vetëm për para, për gatim, për ngrohje, nëse do ishte gazi, pra, si gjithë vendet normale në Europë, do përdoresh për ngrohje, për gatim dhe do të ulte konsumin e energjisë elektrike. Por, kjo në vendin tonë është e pamundur. Po, çfarë po ndodh se, dëgjoj, është pak sa e çuditshme. Jemi vend me pasuritë mëdha hidrike, ujin e kemi shumë shtrejt. Jemi vend me pasuritë mëdha hidrike, por këto burimet e ujit edhe fshatrave po ja u marrin. Jemi vend që mund të importojmë apo importojmë gaz nga vende të tjera, por nuk kemi 1 metër linear. Por çfarë ndodh? Duhet ketë politikat të mirëfillta,
në investime afatgjate. Pra, e gjitha mund të thuhet me një fjalë që nuk më pëlqen shpesh ta përdor, por mund të jetë një keq menaxhim i mirë menaxhuar. Pra, unë vetëm në këtë lloj forme e shpjegoj, pasi ne jemi në zemër të Europës, kemi gjithë këto resurse që do çdo vend tjetër do të kishte zili, le të themi, për t'i pasur dhe për t'i shfrytzuar. Në vendin tonë, le të themi, shfrytzohen o në momentin e gabuar ose me vonesë. Pra, në vendin tonë merren masa në prag ose kur kriza na vjen te dera. Pra, nuk merren masa për t'i paraprirë krizave. Dhe shpeshherë edhe vetë personalisht ndalje televizive kam dhënë edhe këshilla teknike dhe në momentin që ka ndodhur është kujtuar le të themi pjesa e ministrisë edhe për të reaguar. Pra, edhe këto këshilla që themi dhe për të mbështetur bizneset nga ana financiare për të implementuar qoftë edhe panelet fotovoltaike duhen bërë sot, sepse në muajin nëntor dhjetor mund të jetë shumë vonë. Pra, sepse duhet të kaloj baza ligjore, baza miratimit, më pas implementimi dhe mund të gjendemi në një krizë akoma më të vështirë, sepse para disa kohësh çmimi i energjisë së 1 megavatori vajti për disa ditë edhe 500 euro megavatori. Pra që është një shifër marramendse. Deri më sot qytetarët nuk e kanë ndier sepse i ka mbuluar fondi sovran i qeverisë. Por në fund fundit këto më fonde nuk janë gjë tjetër veç se taksat e paratë qytetarëve. Pra e thoni pas ka një çorganizim të organizuar, nëse mund ta themi ndryshe. Po e zem se lufta në Ukrainë vijon. Pra amerikanët, po themi ato siç e thanë dhe në fillim që si besuam dhe thanë që dëgjoj do sulmoj Rusia, një pjesë e botës tha dëgjoj po tallen. Pastaj Rusia sulmoi me vërtet. Tani ato thonë që lufta do zgjas shumë. Qofse lufta zgjat, çfarë ndodh me këto struktura gjeoenergjetike? Çfarë ndodh me energjinë? Fillimisht u tha që do shkëputeshin, le të themi, pjesa e furnizimit disa dhe vende europiane në fillim të këtij konflikti si Gjermania, si Franca, do shkëpusnin gazin, por është e pamundur. Edhe Lituania, pse? Sepse rreth 70-80% ata të nevojës së tyre për gaz e marrin nga Rusia. Dhe edhe pse konflikti do vazhdoj, kuptohet që pjesa energjetike do jetë, le të themi, e sigurt për vendet europiane, por nëse konflikti vazhdon më tej, është ajo që thash më herët, çmimet në total do pak në të energjisë elektrike për të ulur ose për të shkuar sa që kanë qenë, le ta harrojmë këtë pjesë, por nëse do t'i blejmë sa i blejmë sot, për shembull, megavatorin 240 euro, do themi po e marim lirë, sepse nëse konflikti zgjat, me shumë gjasa do shkoj shumë më tepër se 240 euro sa që e marim megavator. E kuptoj. Unë uroj të jemi sërish të bashku në studio dhe për të dhënë lajme të mira qytetarëve faktikisht. Të njëjtën gjë shpresoj dhe unë.